ton komunën e Prishtinës prej qeverisës dhe trashëgimisë qeverisë të lëvizjeve vendose në këto qytete. Se cila komunë ka specifikat e veta, natyrisht, është shumë e rëndësishme kryetari komunës, po ashtu natyrisht, dhe në komunën e Prishtinës, duke parë që ka shumë probleme, qasja e ime në këto probleme, natyrisht bashkë me ekipin të cilin e kemi, është që një qasje e barabartë të trajtimit këtyre probleme me fokus në disa që mundojnë qytetarin më shumëti. Në raport të parë edhe në hierarkinë e këtyre probleme, natyrisht me kaosin e trafik, me rrugë të reja, me trotuare, me një Prishtin të jetushme, ku qytetarët në shumë sfera të jetës do të mund të jetojnë edhe të marin shërbimet të cilat i meritojnë. Po, thoni nuk i kanë marë këtu, kur ka qeverisë vetë vendosja për ma shumë se një mandat në Prishtinë? Qeverisja vendosjes në Prishtinë duhet ndahet në dy pjesë, është sekret publik ajo që ka ndodhur, është një histori të cilin tashmë e dinë gjithë, është mandati i parë i kryetarit Ahmeti, ku ka qeverisur bashkë me lëvizjen vetëvendosje, ku mendoj që ka qenë një dinamik komplet ndryshe e punës në krahasim me pjesën e mandatit e dytë të zotit Ahmeti, dhe natyrisht kjo e ka bërë diferencen edhe në punë, edhe në stagnimet të ndryshme gjatë mandatit e dytë, që besoj këtu përveç kandidatit ka shumë rëndësi edhe shumë pesh edhe subjekti politik i cili e suporton kandidatin e caktuar. Mirë, po nëse për këtu 8 vjetë të Shpend Ahmetit e kemi këtë situatë të trashëguar dhe do prej sfidave jonë 8 vjetë dojnë edhe matë moqme, po hymë në një garë për balotaj ku diferenca është e madhe, edhe dire tash folim për programa, është programi ajo që e bën diferencen? Në fakt edhe vetë zotë i vitia tha se nuk ka qenë programi ajo që ka rritur të prezentoj dire në fund dhe rrjedhimisht, mendoj sa që ja thash edhe mbrëmë zotit Roma,